Prap, ju kena thonë që mas dit e kena me lu Fortnite. Edhe së kena me lujt videon. E së nashta kena me bo fi këtë rirë o edhe. Ta shikojmë se qa pëndus. Mos kena me bo fi këtë rirë o edhe. Do staj kena vle vetëm pesin. Trifti në leve trash. A i të po video? Po, jëmë të bëndë o të ishtë a bëbjëki. Të në qërë a pëshani që të ta. Të nuk e dëmë që ishtë une. Të ishtë të bëbjëki, bi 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 bi. E, a të shku në grisi. Jo, në marë. Ma li e në këna rruku. Të në kërë, së të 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 ishtë a. Bëko. Qërë a dori të fusha. A dori të fusha qëta. U e ti lëmë zërë. Lëmë zërë. I bëshë e kemë vëndë të rëmë poshtë. Ta shëtë ka e të rëmë. Bëtë. Tumba të ki, tumba të ki, tumba të ki, tumba të ki. O e lëmë. Okay. Më shka. Lëm. Më shka. Se ka bëna. Gjime të vajtërim. Na ke zvenë të nëzojnë a lëm, ty me qëto, hopa, hopa. Më më se jërë, jërë, jërë. Bro, to në manjë. Kërë kësë kërë në manjë. Mali dhe të në rukë. Na, shka dhe kështë të janë. A të gjimë kovitar? Jo, onë e gjente është të lytë, gjente. Onë e jëmë të lytë. A jëmë kovitar? Jo, onë e më të në. Në ndi kovitar. E kom një challenge me jonë. Jam të me, të dhe kom të me, të dhe kom të me, të dhe isha. LMG! Do të me shkullë në dikon, dikon që të, me rokë që të. Me shpak dikon që të. Me rogë shtu për të një fitojnë dishko. Ka një rogë? Art. Art. Po shpo shto? Art. Êshtë diko. Art. O, gendë jam. O, qa, o, shërlan. Përma artin. Art, po të shqip njën. Qalon. O, te artin, pre. Qalon, qalon. Ka ton kinë ti mas. Po? Që prap kina me lujt. Prap kina me lujt natën. Unë me edorin. Po? Po, ju kine bo me hile. Që një të kine bo me hile. Të di. Ane. Ishe pa vdik. Hej, Gent, me si, ti e di që e kam këshyr. Gent, e di që e kam këshyr. Vin nga, Gent, shiko. Surpriz. O, shumë bre. Surpriz, më ropa ti. E di, e di. Ash. Gent. O, gjenë ti malë, nga. E di që i ka në këshyrë. Dhe gjo. Qëta është përshkojt e një rift edhe shikoj që akon këtu. Shkojt e rift, dikën. Shkojt e rift. Te a amë. Shkojt e rift. Parë që farë surprise e kam dhe. Oke, ajde. Shkojt e rift. Shkojt e rift. Nere një rift. Oh, shit. Hajde, hajde të une edhe shikoj. Të rifte. Ja, gjenë të satë të këshurë. O, kam këshurë muë. Muë kam këshurë. Tre, dyni, shikam. Shikam, shikoj që e që bëm qa. A ka në kërës më lojnë shpet? Jo, në një ka në që bëm. Në një ka në që bëm. Në stadion. Ha? Në stadion. A ki që e lojnë shpet në kërës, a ka? Gjente e këna fitu ato, e di që e këna këtyr, e këna fitu ato letën, e këna fitu... Më shpa mërë asë i jëllë të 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 të
Drope, drope. Se të mbyllë. A, një të. Mbyllë, dhe që. Mbyllë, dhe ju. Sa të bëjë kene? Lëmë nube. A i të të kje të të shërë video në të? A i të? Jo, arë të zdi që a i të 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 të. Lëmë. A jenë zonë të lyta në kuzhinë, këto poshë. Po e qakë se unë jenë këto. A jenë të lytë në zonë ma nëtë? Ha? Po, në zonë, në zonë. Okej. Shpës më meni të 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 të. Në marë, së shkë më aninë. Po e marë. Vesh një alë bëktin dhe bajatë. Në matë, ose e bishat gënë në të vëndjë, se në të kom jetë s'kom. O, një LMG në të trupë në në rrëve. U përë më majë një rrëve. LMG në këmë jam trupë, o në të këmë më rrëve. LMG në të në trupë, po në shikom të një e jarë. Bërë, edhe për në vitët e. 300 V-Box, o, ardhë se prekë më kam. 300 V-Box është e edhe. Gjena. E mura? Mura. Alam gjimë të dhe ma, shumë dhe ma shkifë në qëtë. 49 së të dushë. E, qërë ma rëmik, qërë ma lutëkëm, e, qërë ma lutëkëm. Unë e kom sonë të drupë alam gjimë. Unë e kom qistën, unë e kom, hëtë. O, tëja! A kupëton në? Më së marë rënë që nënën? O, dollë të sëllë shpë marë. Hej, bur, hajde shkojnë në të altë, hajde. Në të altët? Ane. Ane i shumë në sërë me sërë. Bro, në të ne, qërkësht. Qërë, musë ishte njeri në përbusha. Vrejtë, te ki... Jo. Pusherë... Ma që surprise të sërë. Ta di ishte, vlëti, bi. A për surprise të sërë? E shte pështori në të vë video, kim pështu e vë video që. A dhe të në të dhëmë të atët video e në. O të adere së të dhe, o të të zanë, e së të dhe, o së di që me tona dhe, e së të dhe të e në dhe. Lëmë nubi, në soja, të kështë në soja, të penine, të disha, të bëti. Pesha! Pesha! Me hedhe këmë i prish, këmë i a uqeli mellën e ri. Edhe këmë i a këmë i a jepë i mellën e ri, se së ndurët mu mellën, se këmë i mellë vjetër. Këmë e ditë vlaqë. Këmë e ditë vlaqë, a kam pru e mellë 5 vitërë. Okej. E di. Këmë e ditë vlaqë, qaja është 5 vitërës. është... Lajder, dhe i huuu, lajder. Unë janë të kërën vëzën të eri, hajde më. Ama, drupë, shpit më vë drupë. Bje fulë dhe, bitch. Drëmi dhe pjumë, a se i kam stonë. O, diku snipe? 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 Nuk ka rukë, snipe, asë që e këmë po. Asë që e këmë po. Atë dorën, lumenje, nuk mund t'i mbytë atë vetu me si forë. Me si forë si shë.
Ora ci siamo gesti, un po'. Quindi. Non ti taglia i sa. Capriccio. Build. Buono. Ah si, può essere. Durata. Che la mamma non è, vieni, capriccio. E non ti ha, lei sa, non ti ha. No, hai lasciato un ectina. Utka, ciao. Capri. Già stigli lui, adesso. Il merda, telefono è un certo come quando. Perché con poco. Guarda. Unë shtatë lojë të kompleton, gjashtë të shtatë. Ani dhe? Jo playground, jo playground. Ha? Jo playground. Jo më shkruja ju. Jo playground. Lëm hente port jam, okej? Hente port jam. Hajde. Lajdi, yeah. Që kja është skuadër. O, Lajdi, e kom fitu një contrail. Lajdi, e kom fitu një contrail. E kom fitu këto të tjerë 20. Bravo. Se për të ure e sove. Se për të ure ti e bravo se ki fuj e ki mëri një ma shumë se, a? Po. Se nëse kanë të ndrështimin. Para me ndo, o, Lajdi, edhe... Edhe dy tirsa edhe tani fitoj red line. Edhe dy tirsa. Yes. Do më thon dy challenge se sa dy na vela. O ju. O po çfarë diçka. Ai çe po fitoj? Po tu bojam. Jo. Unë po. Build some. E që kje skua që e paluj në qëtar? O shumë e fort. E skua së të rima. Bash, edhe në kështë dhe thonë. E thash bile. Ronaldo. My dopti. Ronaldo my dopti. A të ka për shkojnëm. E hajde për shkojnë a lukë se shumë lukë i mirë e kom gjithë një e vishot gëtë. Edhe, o me në rejë. Këto, ajde. Ke? E më shëgjet atë. Lajdi, shëkoma kontrolin, shëkoma, Lajdi. Hëti shëkoma. E di që ka kontrolin. O po fort, o përdo. A, bravo. E bane kam. E ke boti, ose... Kënë ke boti? Kënë ke boti? A ka me... Se, se... Se me bomba që da. Pedi. Ose ja. Hadi, lema qësës, unë e kam qësës. Lema. Qësë? Qa talana? Drop me. Ata po. Ata të nduhet.
Ara kam qa qes. Ara. Bravo. Vecë nuk e kam. Falinderit. Dropa e orën, dropa e orën, ta dropi ushe. Pushtami, pushtami, hej. U bakëm dik prej bombën. Prej bombës pa jeri. Të ordem, u gënë, tishma. Jam është të një bustra i kështë, të ordem. Të ordem. Parë shpejt. U, u kësi kom, fa mas. Fort, njerë mutën. Lajde. Hej, o lajde, o lajde. Lajde, o lajde. O lajde, a din që që kësë kodra ju nuk është me e mira, së është me e mira. Në në që qëtë, në që qëtë. Hej, o lajde, lajde. Lajde. Tibra. A din që rë me e mira. Aaa, që që këni buje, që ratë pas të në qitë. A din që rë me e mira. Unë e gjendë i madhë, në lojë po thëmë, jo, se në grejtë. Unë e gjendë i madhë, edhe a do... Po, hajde se t'i kanë pisho gjitha. O, hajde se ose me tërnë. E nuk kanonen. E myta. Yes. O, jam hajde! O, jam, kam e ti! Jo, e ben, jo, me shurgan. O, fuck, shtë marë. A dhe për të buar? Yes! Bo me lajtë dhe se... Yes! Shui, o lajtë dhe... Ani... Që këta ku jenë këta posh? Unë e jam që të... Ku shet? A dhe me të... Shui bre? Dy veta jenë! Dy e prish, a jenë të fort adopt? Fort... është një drejt... Që është të shio anë, edhe... Një shkem me më këtë mundit, se di. O, nu, ba. Vete, vete, vete. Dhe po dhek. Yes, e nuka! O, bravo. Jere, e kom yt, e kom yt. Dë kills e kom. E kom prish. Ato, është dek kë. A pëshe bëj furtëm? A pëshe bëj furtëm? Që të ishe... Po pa nuba, me klengër i komyt. Tash e fitoha një challenge. Hi i shëqër. Me shëllu me bona. Me trikilësa, me trikilësa me një lujt. O, unë e kom kërëja ta, hi, kur e kom kërëja. Ta ti e kom flejtën. Po e në pëllivë, bubur. Vëq guzë pëllivë. Kje këta bëj? Vetë nëse ja bën liv. Ishte parë kjo një të... Ja bën rritun të lobby. Po, kur duke një avulli. Oh, yes. Kam t'i grafel. A gjyja atë duar e dëndi këtë parë bëgi bëm. Es mëre. O, më duen do pëllu matë të sëmë gjis. Kush është? Veri dë. Ku? Më bëshkojnë snobi. Ammo box. Më bëshkojnë snobi. Po ku ka ammo box? Në ven! E po është një rescue po, e gjë e kom po. Që ki ka lu? Qështë kjo asë për rejtë, s'ka me ty për t'i jepi. Për shkoj me nëjë rejtë. Dhe të shki i leve këti nga vje. Ha, bashkë. Kër shki u kryjë, s'ka me jamu. Për kujna. Dirita. Psa. What the f... Oh. What a glitch. Glitch, you can.
O, papa, chi è? Dove ne tocca a vedere? Bene, bravo, bravo. Bravo, certo bene, certo bene. Ti snabbi, sta? Ja, ci sto scusando. Te mattina è il cioccolato. Hai, then I plumb. Non siamo a te, non siamo a te. Chi c'è, c'è chi c'è a Monica, ma chi dici? Oh shit. What? Yes. Mano fan pluma. So? Sono due. E come hunting rifle. E come hunting rifle. Popo. Ti piccio giocas. Oh, te credi nei medkit. Ju qëk gjokë është të pi? E di të kësha... E di të kësha gjithë në e metë këtë. Ema, ema bë. Plumët të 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 mëgjisë. Arte, të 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 Nu ți-i spui nu că să merg drum gonin. Vent cu uit, hai. Vent, e te să-mi zis. Po, po. Scalder. Vente ore. E cum scalder, e cum scalder, o nub. O ne cum vezi ne iar. E cum vezi ne iar. Iuki. Nio. Po, ai o să-mi gheață iar. Ai o gheață zici, ca mă thon. Sniper! I push fart. Bërë si sniper! Pas ke po ondra të notën. Oh, what the fuck? Ki pas pluma shotgunit! E di. Mama... Ti kështë e marrë që ta 4 pluma, i kështë e marrë 8 pluma. Shkën rrëto për do të shpër qërë këtim. Mire, kja dhe përshkoj. Arë ku pësoni me shkuet? Në rrëto, vështë të ndrejt që pak lutën, qështë, mirë, e ndrejtë. Ja luti për inventori. Hane dhe? Se luti në e hishtë, mirë. E cinë se të ure piti që është gjëp, edhe... Apo... A dori, këtë të vëmverë, lej. Na... U... Dë kjo të e kam. Aj, në kjo a dori një. Pre këtë e remi të gjeni. U mo pëse mo dhe... Se? O, se po, të po pështilë tani, kërë kanë bëkë qyrë kësh. Hajë do bandages. Ani u boba jata. Bandages. Bash. Se do vëjnë një ordi shta të përhekët. Aja ka të vëjnë një mesh. Se? Ka më ngur tuk në. Yes, mes këtë. E dhe më shkoj në që ti me fitu. E hëngre, Ada. E qa thu me fitu? Qa thu? Shki me bo fiktori. Një maj fundi në bo. A, shki me bo fiktori. E qa thu me bo? Me bo thonë bravo, se aje një shkoj. Shko dhe në shkoj. Hajde, Janisa. Ja, saj, Arda, ajire mirë. Kime dojnë dyti tari, kime dek për skuadit fundit. Dë kilë caj kam. Ej? Dë kilë caj kam, ej. Ju playground. Jasë, përshma playgroundi. E që se dë kilë caj kam?
O së kam. A ne marr dikë sa iki. A dikë sa ditë të fundit. Art. Ardët, art. Ardët, të përparë. Ej, art. Ljom. Shkum kik. Se? Nu, qkaj, dilke qin si jem parti. E pëse t'ja bo në live dhe po më në shpërfus? Po t'a boj invite, se di. O për e thim t'ja bo s'pesi t'arte. O ljom. Qau t'u borti. Po s'tër me nagër. Hajde jonë, po ta që i invajtin. Jo. Pse? Se aqë që tërë dhëtë. Po ta që i invajtin për parti, se si jem parti. Hajt prit nësa kënë sa të që të ko me dek në është takë. Ok, prit. Ajnë të rëj kur. Anë të rëgaj kullë më atë, okej? Anë. Uuu! Ka kulli! Bëllë me hekët. Hekët bëllë. Edhe 3 dërkëmët. Edhe 3 masë qësarë, po? Jo, po po! A, po, po, një, 3 këmë lujtë dhe 3. Njëmë! Art! Qa? Boja return to lobby, se veç ty t'ka më në party! Ej, ty e kam aqet që ti je zero left. E po mu po ma qet 153 zero left të ti! A të pëdash, që dore? A dore, që ma i vajten? Që më i vajtë, Adar? Shko jam fokës. Kësë njëmë. Hajë të bëllu një sallë. Po shtë të kina kam i të nësë. Po po! Hajë të shma ke bo! Anë, hajë. Hajë. Po, Gen, bravo që për din, që kam veç dhe një me qëllë dhe një qësë tani e fitoj. Hej, edhe pak edhe tani e fitoj, një kësë spray. Gen? E përse një të gen? Gjente që kënubi qëtë që kam shku në maj dëpti bre. Haj gare se me bëlli furt, baras me mos. Edhe pse e ka në pëskinin. Tash edhe pa ka me lujt me mus, në brame ka me lujt me mun. Edhe sot i vjen 3 video këna me qitë, 3. 3, hej, 3 video për një dit. As ninja se kanë qitë. Me se ninja fu. Ninja ka 5. Dyn, tu esh, tri, kështë? Allo. Tën, tërën. Hajde një qestë në qëllën. Wow.
What do you mean like that, brother? Yeah, you if it over. If it on this gigant. Tash we must wait on. For mommy is that? If it on red line again, the red line. Skinning. Oh, no, come on, if it's not. Hold on, miss. You are not a little bit of bye bye. Drift. The loot and bye bye. Checking off it over there. Ah! What got the one? The doggy. And I did it, Tommy. On it, money. What is that? For menu. For the doll. Oh, so the little bit yo! Och när kommer morgon och då är en vissa eller driften att han tror jag ska komma i alla fall igen typ. Och att han är en snabb tukta. På mojm, kordel jag får. Han är en snabb tukta, glitch in the system. Swipe it, juhu! Hittar! Oh my god. Man svar till den. Lum, lum, olum, lum, lumu, olum. Bara hej och lady. Ett slags vitova ni glider eller vitova ni spray. Vad är? Spray glider. Jag kommer inte ihåg kta körs i det lönet. Downshift. Nej, ja. Jag kan gå nu. Nej, kia. Att jag är där för att du är nåt. Kan. Red line nå? Jo, red line. Hej, är det ni? Visste ni inte att det är för red line? Visste ni inte? Jag kommer inte att köra med. Jag kommer inte att köra med. Åh. Red line. Åh. Pappa. Är du ready? Regia. Hej, Lum. Vilken är tiden när ni är fitta? Okej, kom på. Och vis. Och tres är de mer dubbta. Bara. Jag kommer att få gentet. Kommer jag få gentet? Åh, så ska jag! Vår bejämma... Vi vän i natten. Här är det skojen John Jackson. Hej! Tjocki, min jag fall? Kti gen ditt mad. Gen sålja. Kom jag fall, Huntress. Huntress. Hej! Kan du ha hej på Vishpak, hej, att inte hon är kom, ni får challenge,
që është pig, shot a pigeon. Është paradis palms. Së dika, që së dika? Shëshët... A di që nuk përshkojnë paradis palms, amo që shëshatë dikun është një farseni që gjunë 4 ura edhe ojnë du të me rrëk. A di ndasti. Se në gjakë në gjakë shënë është në lartë. Kon. U hajtë të zani me Letonia. U, që të dorë se me dole. Veç edhe një edhe. Po që ishë koruna jo, a sa ndre, më në ishë në qyshë. Ko, qyshë. Po në kështë të zani me Letonia. O ju. O kërë të është na, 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 gjina të është të. A, ne, a, të në. Edhe në. Po në kom që Në e kom që qësë një njëre e kena, no? Di. Unë për më së njëre? U, e di, bëdo për bërë, yes. A ma drogë, pësë në di me për të shumë fërtë? A në në jo, jo, së jemi. A në unë të bëj gift hëndrës? O, së duve. A në? Palidhe, o, jo, palidhe hëndrës, okej? U se merë. Po e di që palidhe. E do, bëllë qërot. E di. E kom një qalash në sutra e përte nga më dikët në sutra e fu që ty kemi qik dhe më që to alim anë e të mësë e kom një një qalash. Basket e arta e keqen e keqen po të bëjë dhe i herë po i shumë i mirë po është një një rebe një qik që ke dabe në për një që të të anë dabe ma të dabe ma të arë që të o që të zë bon kima që mirë na po që farë Na shtarë të kima që duhet, që ta shtë na shtë. Dikon për nej? E noka. Kema për e mërë në qënë. Po po ty, e asë mërë. Shë zënë ardo e jë vetë këtë, me përrujë e të shtë. Ba, shë zë gëtë zënë. O, të vësh, a i një vësh me skina. O, që të më i fërë. Ke me që luë? Qëta është ku me që luë? Edo në dhe të thamë? O! Qërë bre, qërë qërë bëmë përroja? Hajtë bëje! E dhite, krejtë e dhite! Shiko mu! Shiko mu! Shiko ma mu, hajtë shiko mu! Heee! Shiro atama, këshirë shiko ma atama. Qa ve po thuni ve për palidje? Shiko ma mu. Shiko e një vetë vetëm. E, zë mësë më kallë të ti mu. O, qërë ma atama. O, mështërë ma qëtë ma atama, në të e këshirë ma atama. Ha! Qa? Qërë e që në zërë për të shma që të? Por zë në. Ah, më shtu. Qa? E një një sekund. A e kiti të? Kon. E jo, a e kiti që të? Vish pak. A e gore, mërë që, a e kiti të të? Kiti kanë së të? Të minigun, minigun. Yes. Ka shpë të minigun? Une, une, se di me përdo shumë fort. Esëm. Të të ardhëm. Kër zhe një pare e merë. Kër shka një pare e merë. Unë e erdha. Lëmë, dropë ma, erdha. Na të kisha tje, na të kisha tje. Ti na të ki kur që isti. E mora! O, dropë ma bre. Jepja bedajti. Kuj, kuj? Unë uan ti. E dhe të pluma, dropë me. Ti ka më lakë? Ndrëm e do fluma, hej! Ndrëm e do fluma. Qe? Ajde qëtë? Qe? Bravo. Mario... Jebe, jebe gull, jebe gull vete. Osa e se... Qe? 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 Gëllë, o të, shtyllë, shtyllë. Êshtë ti në vete.
Ko? Jes, jes, rego. Jo, do, jo, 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 jo. Video pa e video pa e mërë. A të gjurë të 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 Hey, a përshin në ndaj ku një shopping cart, ndaj shopping cart? A përshin në ndaj ku një shopping cart? E? Vida përshin e? Përshin të kërë, që të? A marru! E nuka, me snipe e kom prif. Le ma të marri, u e kom oj. E, le ma këto. Lema, ama bursë në gjezër. Ja, që mërë, edhe shtaj. Lema, shkua në hiu, mos në i marë një vendrës. O bursë, mos në i marë përën të që është drëmë. O, kështë në allë, helpë të tremen. Ani, mërë, mërë me kiti, mërë me kiti. Që kjo së fëmë duhet kërë gjë? Ami vendrës. Fo, që që kom prish me snajpej. Bravo. O, më kom prish me majë, së në kone, e kom kontrolu këtë kështë. E kom ndimu! Po shpejt po fja stormi, ik që po shpejt. E di. O më lojnë, mu po më tukët pikek, se vaj fort, balun e kës. Jo, ma qartë pikek si i dritët sa balun e kës. Jo, i Ragnarokut. I Ragnarokut. U, që pisha? Pisha, pisha. U, e kom rok. Po, stashin e nate të re, dru, ku po shpejt e kom bërë. Oh, e kom rrëk në rrëk në rrëk. E para me në e kom rrëk në rrëk në rrëk. O të japur i vaj, o të japur i vaj. O të japur. E, një që një të rrëk. O, të japur i vaj. Mëte, mëte, mëte. Uir, mëte, mëte e rrëk në rrëkën, mëte e rrëk në rrëkën. O po ikë, mëte e rrëk në rrëkën. A të ikëm, a të ikëm. O, mëte e rrëk në rrëkën, po Bravo, e kryta! E shpejt! E kryta të lajnë këmë të rejtë një sa, dhe një lojnë. Bravo, ja, dajte, shumë se një njëre është. Shumë lojnë, shumë lojnë. Shumë lojnë. E kine një njëre, më më një revive. Shumë lojnë. Nooo. Më më një revive. Bye. Bye bye. Maj, urë. Po po edhe njëmë. Edhe njëmë asë bërë. Hello, strën. Ani dhe edhe njëmë. Edhe njëmë. Po. Jo! Qa? Apo në me më të njëmë. Edhe shtakëm. Shoma ki në këtë shka? Hej, hajti, vish pak, vish të këshyri. Hajti shkojmë. Explosive weapon. O, shtu ju bësh atje? O, vlo. E përse për dalin? Zdi. A që me rellimin? Ljom? A, së të blin rejven, i ka 2500 zibak se së të blin rejven. Kësh? Lajdi. Fa nubi, vlo. Nub. Nub të një mërë. Jo tani s'ko me mut me bje batu peshe në season 6. A i qa po tani i pitan vi buksat. I pitan vi buksat kur ti kërë. Noob! Noob! O daj! Bleja mëra Raven e në shkini ma i fortos! Bash! O jë! O! Pse? O daj! Noob! I blin vi buksat! I blin vi buksat! I blin vi buksat! Qa ki? I blin vi buksat! Qa? I jeti dhe vi buksat! A një kur dhej season 6 do në me shirit! Hej, vish pak! Ani, bleje! Ani, hej! Bleje, rejvëm! Vish pak, hej! Ngo një diska! Kur gjeni nëj RPG! Kur gjeni nëj RPG, du t'me ma jep muhe! Kur... Jo, shta jami! Zdinë me përdojrë mas mirë që qito RPG, lajnë! Ma mirë sa ti, ma mirë sa ti! Amo, hej, e kom... Hej, e kom një challenge!
Për ata ai e ka ti ard, sa dropi ta kanë numrin të lënë gjinës ma dropë mu. Të ndosht, ose po frishëm. Çe, për ata. A ne asu shkëmë ta drop, or ti gjinas me nigonin. Pa ma drop lumi. Ose bli atë skinin me hajnë, bleje. Ose skinin me hajnë atë rejnë. Ej, ku s'ka gjonë or ti gjinë mu ma drop. Ose me nisë kama, ma në blu. Kërësë të bleje të lani, të bleje. Ne jemi të gjithë. Tani ki pore për vëdu pas. Po tani këna me bjeni s'ken tjetër një me më të rrës. Gjena dhe e frit. Shë ka e bon? Tani ishtë me në nësha. Adaj, adaj. Qa njom? Cilin pjeri? Qa? Cilin pjeri? Unë e 32. 32. A jo në 33? Po, po, lëmë të 33. Pa, sa zotin, që? Në të këshyri më bëtu pas, tjerë të këtë rash. Po. Unë jam tjerë të pas të tjerë. Unë jam tjerë në të tjerë. Ju mi o tjerë të rilë vëtë të nesh. Rëtë të rash këm dojnë. Hajtë të shkja jem më po. Hajtë të shkja jem më po. Jo, jam më po të këm dojnë. Pesë të këm dojnë. Pejtë të këm tjerë të rëtë të nesh ma rekullë. Tu jem vëtë të nesh jë këm dojnë. O Gert, thuj o Gertit. O me të vërtit. Thuj o Gertit. Adar, unë jam të punë. Ani thuj o Gertit, shuj se ta bëj bajat për të natin. Thuj që është. Po sot o Gertit, po sot o Gertit, shuj se ta bëj bajat për të natin, shuj o Gertit. Qartë! Unë vlo tonë qaj bëj, qaftë të mjej. Vlo jem, vlo jem ty ta falën tërëzën në të u këtë zën. Tërëzën. A më mund tërbëz? Prish. A, me kom bat pro, a me kom bat pro, a po? Me builder pro, me builder pro. Ja, ja kam, i ka zika së shkollën me po, e ka po tokën. E ka po tokën, zika se. E me i fëj ke numit, me kom bat pro. Tregojnëm! Kuar, që është të ka thonë? Ani po të... Të ka paluar! Të ka palu! Të dëve ju mungin, të dëve, shune se ja u paluar. Kuar, të aprovojmë, aprovojmë Quick Builder! Shumë letë o Quick Builder. Ta jetë që anë që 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 Quick Builder? Shiko me fërë. Ma le, ma shpejt bënë bëllë. Ja, a me bëllë dhe fërë atë të. Hajde bojna, hajde bojna këm, hajde bojna Quick Builder. Okej, e bëllë. Shumë bëllë. E bëllëna. Une po bëllë Quick Builder. E bëllë. O, vrëllë, e ti me mishë e lejtë, ju dhe kejnë me marru. O, si këm bat pro, si vrill dër pro! Po, atër e së ti? Atër e së ti? Si vrill dër pro, si vrill dër pro! Jo, edhe që duhe ka mërë, si vrill dër pro! Kjo pëtë me lujt edhe në lujt! O, no, si vrill dër pro! Atër, bëja të pora nera, që shja bët! Bëja të... Bëja ljum redi, bëja ljum redi! Bëja ljum redi! Kushe ka që tu build, quick build, dune? Dune, edhon. Hajde, a është që kur builder pro? Po, që është të dishta? Jo si kombat pro. E di, e di, hale. Bëja redi, o, bëja redi. Ti, bëja, ti. Bëja redi, ah, okej, që. Menua që se kombon. A, yes, po bon. Si qa po bëllë fërë? Royal! Royal! Royal me kemë, pani! Royal me kemë, po po të gjerëzi! E niva!
E i pari i e kem posë vajtë. Mujna me bo pak kembë. E, o gendë, mire ki, kina me rëja dorën edhe o gertin. Se? Mire ki. Se? Se shiko ka thët. Qa tha? Qa tha? Shushu. Qa shkërujtë? Qa shkërujtë? Qa shkërujtë? Mire ki gendë. Qa të kina me abo? Kina me rëj. Shit. Hajde, lejzë. Kejtë build a protocol ka. Riski. Kejtë build a protocol. Riski rio. Hajde një riski, mutim i mi. Riski, hajde. A dërë në riski. Onë shkëjtë aty ku në shfaqe që karomet e uri, që aty e ka mëna. A i të bo video? Po. Po të e bojo. Ej, onë e kam këta ku karomet e uri. Onë e kam këto dy spijat. O jo aty e vës aty. Në, o manë zonë. A dhe përshodit kjo spijat. Kore pe! Orepe. O ti lajti, shkët të qëjtë ku karëm e të orë. Ja. Ku e nga? Dajti për shpohur. O dajti, a shkët të shpohur. U, e fitum ta. U, e kina fitu, red line-in, pasha zotin. Qajnë ka mi, O, s'ka materiale, u shvet. Për të që doj, ja, lajti. S'ka materiale. Lajti me të otot. Tu, cë. Me të opu. Bravo. Merë të fari me të famos. Së matë. Kur jo? Veç u të qo, O, që më rëpa të jo në. A, në dhe lajt. Që kur të prish. Qëta? E i ku vend që... Lik të porë. Okej. Qëta? Vend... Kujna ke? Vend që sot. Dakti... Kjo ku... O për dollë! Kena këtu... Dërën po. Lume? I am the boss of me. Në bërërë dhe Në dashtë një dhe lajnë Se së shkaj më më në lajnë Bëjë video, hej, bëjë video O, të e bëjëm Në dashtë një lajnë Në së video, no Të më është bërë për lojë Kemi në vërë së vërë Dhe ka si për lajnë Dhe ka si për lajnë Ajde, e lajnë Në së vërë
Ona ka me pojtë të zdo. A të vedaj të e mutë. Një vërë, një ka. O pa mitë, që në gëllë, se të rrësë dhe se të në. Ka e të vendë e gjubabin. Që asë të vëndë e gjubabin këtë. Bërë jenë me këtë babletë. U bërë, bërë, finit të plëtë të në eshe qaj. Çfarë? Çfarë ti ka? Binet, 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 binet. Dy blustrojka, dy red lojna. Çore, çore, tri kina fitue. Çore, çore, çore çta orë fal gabim gabim me mura. Çore, një, dy, tri. Ole, përbër, të hëndë. E t'indrujmë skinat, e t'indrujmë skinat. E t'indrujmë skinat, unë e bëjt nubit. Jo bre bre, provet, s'ka lidhje bre, hunter, s'ka lidhje. E ki bëllu pru, lybit të po. Që ndi me lybit të pru, bëllu. Ma në njerë zdo këllure, na që farë këpucash? Jes njerë që këri ka me dui, që ta shë ka me lybit të dues. Juhu! Më në rejtë të dritë me jokënë. Alo! Po të që dritë me jokënë. O në ndrova vishën e mora hunter. Eliminated. Ja, alo aki. Hëtë në shkojnë në shkojnë në shkojnë të disa. Hëtë që shkojnë mali. Jo, jo. Po, po. Jo, për qëtë mal. O në shkojnë të lasë të tëre me gjithë. E, bishetta, ka fëtu fjone, lajtë i vjerë me muë. Se, o në shkojnë. Se këtë në kështë të tëre. Me fitu follow dhe kjo është me, vesh të rego më pua. Kuni me pua dhe kumi kërri kështë këtë challenge-in me Flow Spectre. Vesh të rego më që pua kjo, që është me, vesh të rego më pua. O të me gjithë, që është me për pua. O tu jam, do këtë u tu jam. Po që është me për për? Dorë jam, ku ishti në akni. Jam, po që është me për? Që më do këtë që që është me për pua. Qa pëthu bre? Qa që me, pa lu dhe qa që me t'im për shpesën? Ua? Qa dhe që e ka su? Pa lu dhe qa që me t'kam t'im për shpesën? O, që ka po po damage? O, që ka po po damage? Qe po damage ka po? O, që t'im që dhe, yes! Dove c'è adesso sta per arrivare a marcia spam? Ah, vieni c'è to! C'è to, ando, ando, ando! Oh, hai te ne bre! Quindi che è svet! Io, che... Cagni io, cagni io, cagni io, cagni io! Vuoi aspettare, vuoi aspettare, vuoi aspettare! Giure, giure! Oh, nani, grazie a tutti! Yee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 e
Ja! Që shi vi rritë sytë, atë me rritë sytë në libra atë kërë në të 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 Bola mu dikur shpertek. Ana jo. Se? E ti nubë. Ode veç e kom skinin e nubë të bunë. Ku veç e kom skinin e nubë. Po sa hori një më nubë. O gjithi, ma muni në mja pozitë, e se dhe 15 minum të kom e lujtë. O burë, na qëta se na po shpertek? Qëto, si shko ma e vetë pia e qëtë të qanë? Ume, vesh bëna spërte i kujis. A një vërto një komendoj, ma të shme duhet ku ta ujt ne. Me një në komendoj, që ta një duhet një komendoj. A një, po të koroha një në bëja. Për ju një të një, onë s'ko me duhet të një heqë që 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 që
si vjeni që qesh. A të bli kompaktet të në gjihe, e kështë më mos për ti? Unë nuk po mundë me i hek në sanë, që ato. Vëtë më mos për ti një herë. Asë një punë që është të mbo. Po më më për ti të vërë. Po asë një punë që është të mbo. Ane, ane, porë unë është të të fletë. Jo, a ki kësi që a... Po me me zishtu shtore! A ki vendi që zishtu... Po me bas me mut me bori të në të lobi atë kur gjë! A dara kom një surprise, a dara kom një surprise, a dara kom një surprise... Qo duhet me prej? A dara, po bërë po, kom një surprise... A dara, e kini një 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 Po, më sufri lumë lutë ma sartë e kam. Po, e kam që portë i gjithë dhe shodëm. A ma dro portë i gjithë po e zutë. A kini që avë nga? Jo, po, a jo e kom të qave nga të gjithë. Po, të, unë e të mina punë për të vejtë të kom njëtë, dhe më pak të dhonë të mojë, dhe shtë. O, do, ku me të rionë e ato. Por e kini njërë të jetë. Ma e kani mu e ma rosë, se jom të i përdo. Shta, 37 pike. 37 pike kam. Që të më tira, të më tira. Ljom. A, a. A që bendi qenë? A jem për të da? A? A që bendi qenë ljom? E, super. Jo s'kam. Që i di e kje burë? Do, që një farë prove, kështë punë kësën skuatëki, këta një në rruka me jërë, ta një pëse i pamë. Edo ta një në skuatëki? Me jërë në rruka me një ta. Në po skuatëki ka? O ti, lëmlemi shëpat, lëmlemi shëpat, lëmë dropi shëpat. Që vesh një të rrë, vesh një. Dy dropi më lëmë shëmë gjallë. E, kejtë ka një shimë. Dhe dropi dy, se ti e një qenë një qenë. Edhe një ta dropi, edhe një ta dropi. Edhe adorit një, a dhe rrët në ma një, i mini. Dhe ta zvejt. Dhe ta fështë. Dhe ta fështë. U, dikë është kamin me dikë të... Dhe, në të rrëm akur. Ure ne jem ka bëjot përra. A, ok, janë tërë më amërë që me të pak? Arë të shka që në dhërme. Në të readori, ka më shumë. Fëllë. Ku është treasure map? Treasure map është mali. Këtili maj të regëm avesh që njësë? Ama, vështë dhe ka zëjë të sejma. Të shikë. Hintë me. Po? Që qatë është? Qa jo është shështë më shvetëri? Po s'ka lidhje. Një që qatë? Qa grunë t'i? Gjimit? Qa grunë t'i jartë? Qa? Gen. Qa grunë t'i? 99. Ajo, në të shmështë të vajtë. Visa i bona presa 160 visa i bona shtiri. Ku e mu bërë? Kontakta sëm gji! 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 Gjënë! Qalo! Kontakta sëm gji! O pasha zudin bu. Dy urë le bëjt. Kështë me është të kompet të të ndinë? One, one. E parë së në në. Aluta një vërtnajt? Aluta një vërtnajt? Ljusë kënë online kënë ti në të vjenë. Pse one? A di bu në ka të vëllë që aty? Ti që a i shpijajnë. Vishë pëse me orë?
Ani ani rrëzë mos hajde. Hej. Ti bash pak. Çka? Ti ti provoj të ti je sa apo bon tamë. Lene soni nalje. Çe, hola, o, ne ti kam ne babë. Ne nom me kur je çuë pi tam babë. O, se kom provu hi. Ne bën çfarë bën? Ani ha, e shikoj ama me mumo. Ja, ti s'mumo som ga heq. Kush e për muti?